Lajmi, na Një ngjarje e rrallë ndodhi mbrëmjen e djeshme në Tiranë ndërsa opozita protestonte. Një grua lindi në makinë për shkak të vonesës për të shkuar në spital si pasojë e bllokimit të rrugëve. Ajo dhe bebi u dërguan fillimisht në spitalin e traumës. Ndërkohë, Ministrja e Shëndetësisë Albana Koçiu tregon sot gjendjen e nënës dhe fëmijës që lindi në makinë pasi u bllokua nga protesta e opozitës. Koçiu njofton se fal kujdesit të stafit të maternitetit Mbretëresha Geraldine, nëna dhe vogëlushja gëzojnë shëndet të mirë.